Kështu me thithë fort. Me thithë fort. Në më se ta bëj unë tullë që të lesh. Jo, që thithet fort. Letë, po që këto janë letë. Cigare me fije s'ke as ti, e? Po do marojmë ato. Do marojmë ato shpesës. Po, do vinë të ne. Unë po mësoj, avash avash. E? Unë po mësoj, avash avash. Me e drejtë. Po që do mësosh, gjithmonë do mësosh këtë jetë. Ma di. Që se do ndihmë... Mëso, mëso mirë. Jam po rri. Po ka ju gjinin e, ka mjeshtër. Po rri shumë. Ka ju gjinin mrapa edhe mjeshtër ishte. Mjeshtër i vogël. E pe filxhani? E pe ça nxori filxhani? Ku është? Është diku këtu. Nëse ideja ishte kjo që Skari e hodhi Simbën, tani është radha e Skari e hodhi Mufasën, tani Unë jam Mufasa tashi apo Simba, kush jam unë? Varet si e sheh veten. Po, si ma thanë ata, ai tha Mufasa. Luan ishte dhe Mufasa. Përfundimi do thosh ti? Tani çështja është duhet të gjejmë Simbën. Po, po kur të bëhet Sim, Simba si Mufasa, kemi maru ne. Po priti, është janë Timon e Pumba aty. Hmm? Është Timoni dhe Pumba e. Ato nuk kam lidhje unë. Ka lidhje Simba me ato. Kanë radhën ata. Ha? Kanë radhën për dalë. Atë e gjeni ju, unë s'e gjej dot. Mu s'më kanë dalë parashikimet, kam dalë huq. Mu vetëm për një gjë më ka dalë parashikimi, vetëm për një gjë. Që ky djali këtu nuk del. Pa ta kam thënë unë. Ore mua them o ti, ti ke gjetë gjitha, unë po them unë. Po mos e kam gjetë gjitha dhe unë. O zotëri, po flasim për mua, po flasim për mua. Një gjithi baba Vanga. Jo, s'jam. Oktapodi Pol. S'jam pra, sepse nuk i kam gjetë. Unë kam gjetë vetëm një gjë, nga gjitha që kam thënë. Nuk je nga ato. S'jam ashtu. Dhe pra, po ama një e kam gjetë. Kam thënë, ky djali këtu nuk del. Ta kap këtë shkoj herë o dy. Po. Po jo te rasti jot. Jo se, kështu thosh unë për shembull kur bosha, në i gënë në sport, më, më kap një keq se gjithmonë i nxjerr ajo. Do të thënë, ne dalim te pjesa pjesa e lirit, e di lirin. Surprizë është ta kapësh ore, se po, kur s'e kap dihet, e ke është është normale. Po pra surprizë është për parashikimet. Surprizë është me e kap.